Përshëndetje krejtve, mirë se erdhët videon e radhës, edhe sot jena këtu si polica me një shok temin. Kur e ka pa ky që unë po postoj video, ka pas qef me hi edhe me bo video ky me mue. Edhe ky p'ju përshëndet. Ky e ka emrin Anuar edhe jeton në Gjermani. Edhe p'ja fillojmë videos direkt. Ky e ka një Mercedesin e blem, unë jo, unë e kom pas me ble, ama thash ma mirë Crime Boss. Edhe nisu. Kqyrëm farm shopin veç sa e vjedhën, s'po di. Farm shopi pak larg, derisa të shkojmë ata ikin. Ku po shkojmë? Ka dush, ti je ka vozit. O, për shumë lag i bëjka, bre. Veç të fortë e ka që G-klasa, ha. Edhe diçka. Videon e kalume, ju kom thonë që kam i lon komentet për me shkru, ama nuk e kom vrejt një sen, se kur pe bëj made for kids, nuk po, nuk po bëj ke me komentu, që të sen e kom vrejt edhe tash në qëtë video e bëj nuk është e bome për kids, not made for kids, edhe video del edhe ju mundi me komentu. S'ka sen. Jo, pas ka me vjedh, po s'pas ka hojna. E ka pa tezë shokin. Une ku menu që mos mi bo komplet videot me emergency, me bo edhe pak horror ose diçka tjetër. Që kjo më ka rënë men edhe shumë ide e mirë, që mos mi u bo juve monoton, a din gjithmonë i njëjti sen. S'di as ka u nis ky. Qëtë video ka me marrë që katërshin. Se kom premtu që ka me marrë videon tjetër. Unë prish. E pas në të presht kerën. Ik një Allah për rrugës, lem një rahat. Uf, a, s'po di as ka me shku. Ose fullin e vjedhën, nismi ma shpejt, s'kena shka me prit. Që kjo mujti më kon kriminal, keshtu u nal, po s'u nalë. O, mos po më bë drift, o ti. Ja ba, o dia se është e mirë për drifta për sene. BMW-ja. Qëre? U di që e gjetë o burr. Që me lampo, po s'ka llogari me njek në atë. A ka llogari? Jo. Që kënej se dia s'ka jem të shku. A, po shkojnë atë clothing store pra. Mos jem kësaj udhe. Po s'ka dek një polic të po s'ko ka kon asnjë krim. Hajde, hajde, hajde. S'të në kësaj, hajde me rekthesën mirë që ashtu. Nuk shlaj fiti qëtu, ka jes. O, është ta me Mercedes, jam bre. Ku me mujt me zonë atë, qëre tash, në disa të thena rikfer, se 200 ec. Ku burr. Një ke që ato. S'di ka shkoj o burr, oj. Hospital. Pse më hospital? O ik o daj, po lem rahat o burr. Koja nonën. Tu vlla. Ik ma që ja që ik lem rahat aty. Qëre ke? Nalu, policia. O, stop stickat ku i kam. Po pse mor kur po kthej s'po mba me gjujt o burr. Ec, ku me ec, këre, këre ke me Bugatti. Se të është dileri, 100%. Ta burr. S'mujna me bo kurgjo. S'di. Hospital, hospital. S'po di o burr ka me shku, kaja, no. Qe hospital? Po s'ka ylla kjo, po ta len ky kerrin këtu me ylla ty. O jam bo nervoz, o burr s'u nizonëm që ata po shnosh. O ka dalë, që të ka dek dikush. E posh. Ai. Që kjo paska ylla, që të do të më konë mena. O, dy vetë, ku kanë? O, zot. Deka! Hajde inshallah ky shoki jam për mytë, o burr. Ka, ej. Të mush janë o shok. O anuar. S'pja shu i heq, dolën këta. O, dojnë me mytë, o zot, inshallah se mysin. Gjysën të dytë. E myti një, hajde. O, di se deka i lop. Snipe, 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 e myt me një plomër. Qajo. Bravo be. I ka drill, baba e kam që të qëka. Shumë është i fort. King Real. Ko të është, është orë me diki. Shka bën në polic. Ku me shku me këtë Tesla burr, mi kanë prish gumat e përmasi disa që këtë dy orë. Përmas, përmas, përmas. Këta mu, hajde o burr. O zot, far kerri, o Allah. Kerri si ka fajt, po gumat që mi kanë prish. E kom ndru ngjyrën kerrit nashta pe vreni. E që nuk knaqe tu u sill. Ai s'ka kerr, s'ka ku mi lon ata kur t'i zen. Se kom qare po u bone polic, se do të mi qu ky në burg këta. Hajde, hajde, hajde. E dita. Tu. Inshallah ka vend me u bo polic edhe shkoj ma shpejt atje. Yes. Garant më ka shkrujt ai. Jo. Ajde të shkojna, t'i kapëm qëta, edhe... O, hina gabim, shnosh. Deki kobra, pi kujna më. Pi kujna deki pash kuranin. Tash ku shkojnë atë deki edhe one, qasi nubi jam edhe one. Tu, zoti më. Te spitali mos me pas njerëz, a? Mos me pas njerëz. Njerëz po ka, po... Këse, doktora s'po ka. E këta ku metën? Jam bo spawn. O zot. Ky shoki jem s'ka pas çka me prit. S'di a s'ka met. Qëto ke? Kontinierin e vjedhën. Shkoj më shpejt. Hajde, hajde, jepi gaz, jepi gaz. Qërë ke? T'ja prishi gumat e përmasit, se ma, ma rënd të na mundet me ikë. Edhe këte na. Kështu. O, O, Allah i madh, që dy herë jam të dek, pi do nubave. Erë dikush nuk e di a ke me deku në bona respawn. Tu, zot i madh që do të marrë me shumë të madhe, a? Sa pare be i kam të bona që më ka shujt ky dosti. Ku je, në spital? Në spital. Spital. Ja si shkoj ka hiq. Nejse. Çfarë drifti. Shumë shkoj ka nerva, kështu bëj ka drift shumë fort. A o shok jam që kë? Ej! O gllup! Shkoj. S'ma ka njoft kerrin, ashtu se ish nalë. Mu bloku. E, të blokoft truni ty. Ja, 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 s'më me nxerr, s'u bëj kurrgjë. Hajde, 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 shtyje, shtyje. As të para, as për mas, shkoj ta marr skuterin, be. E nxerra, hajde, për haj. Po jo, më se s'shkon më kështu. Valla e theva premtimin, po s'kam shka mi e bo. A po s'um lishin frymë me marr kriminelat, o burr. O burr. O mos dhe pikir, more. Mu ka, mu ka bloku truni, mu ka bloku. Inshallah po më rrinë e herë te që ajo mendoj që të kerë te tuning garage. Rikfers me shku mas mirë ti. A më ka shkujt e i dosti e mua? Jo. Ajo ditën e mirë. Ka dalë pilojës në shta. E, mralla. U, mos u sell. Qërë tash u bëhe kukë që do të më pritën në këto. Po hes më kush po të prit. Hajde, hajde, hajde. Po mos u ngul. Shusha. Teslën e e shkoklume, shka mi thonë, o burë saj. Ej, faleminderit që ma kishni këshyrë videon e parë 36 veta. Ma 37, s'di sa ken. Veç pse beso ma bëni subscribe, 36 subscribe e isha bo mu konë sot. Po më në subscribe, mos të dhimet gishti. Edhe like. A dhe shka, ka skuter, së të se mu e... Mu lot truni, o burr. Ajde, ajde, shtyje, shtyje. Ah, s'më më nxjerr. Qështu dhe fos person është. Shtyje, hypa për mi kërë. As e para, as të mas, ka një kilometër veç. Ja, së në nxjerrë në këtë kërë me vjetë. Nejse, mos e asaj shoki s'është këtu. Unë për përmbylli video me qikaq, inshallah ju ka pëlqy. Apet për përsëriti, bëma një subscribe, like, 36 veta, me bo subscribe, 36 like-a. Ju falenderoj shumë që po më këshirni videot. Kaloni mirë.